Zoti Rutën, dhe një pyetje të fundit. Ajo çfarë po ndodh me Ukrainën, a do duhet të ishte mjaftueshëm për të përshpejtuar procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian? Me pa tjetër që i tregon të gjithëve, të paktën më tregon mua, faktin që ne nuk mund të lejojmë gabime në këtë rajon. Unë mendoj që është një detyrë historike për ne që ta sjellim rajonin më pranë BE-s, edhe më duhet të pranoj si diçka për të cilën më vjen keq që Bashkimi Evropian për dekadën e fundit nuk u zgjeruar më tej, për dhe vetëm gjë që ka bërë se ka thënë po, ne kemi për të mbështetur, ne jemi të përkushtuar ndaj rrugës europiane të këtyre vendeve. Por nëse ti vërtet do që gjërat të funksionojnë, duhet të punosh më fort, duhet të ndihmosh këto shtetet që të arrin tek via e finishit. Sigurisht që kemi probleme, sigurisht që ka shtete të ndryshme të cilat përballen me probleme të mëdha se shtetet e tjera, po mendoj që është shumë e rëndësishme që ne të tregojmë që është e mundur. Mendoj që në një dhe dy shtete do të jenë të gatshme që të bashkohen BE-s si një shehe edhe ndaj Putinit, si një shehe ndaj autokrateve, që është e mundur që ti të bësh pjesë ndaj këtij komuniteti vlerave dhe që ka një të ardhme për mua dhe për të gjithë njerëzit e tjerë në të rajonin në BE, sepse ata ndoshta nuk mund të jenë antar të BE-s aktualisht, por ne të gjithë jemi europian. Ne jemi pjesë i të njëjtit kontinent dhe ne përkasim të njëjtës familje. Pra është shpresa ime që ne do të nxjerrim nga kjo luftë të mërshme e agresionit në Ukrainë, ne do të marrim frymëzim, do të frymëzohemi që të sigurohemi që kemi për të ecur përpara aktualisht në vetë qëndrimit që kemi parë gjatë këtyre 10 viteve të fundit.